bashkë me një numër të madh të nxënësve ka ngelur, po i kërcënon në emër të ministrit. Kjo është Antigona Aliu, është vajza e Haxhit Tribun Aliu. Keni bërë marrëveshje gojore që me ngel disa nxënësa? Jo, për momentin shpejt. Ti je budall. Ti e fëmi katastrofë. Kemi nere me tes, kemi shumë obligime, më të marrë përgoni. Jemi këtu para shkollës fillore Hasan Prishtina në kryeqytet. Arsyeja sepse jemi para kësaj shkollë është për shkak se një nën e një nxënësit të kësaj shkolle na ka thirrur për t'u ankuar se djali i saj bashkë me një numër të madh të nxënësve ka ngelur. E krejt kjo sipas saj na është për shkak të një marrëveshje gojore që kanë bërë disa nga mësimdhënësit e kësaj shkolle. Ankesa ime drejtohet kështu, është bërë një marrëveshje mes disa arsimtareve të caktuara, ku numri i tyre është dikun 4-5 arsimtare për ngeljen e fëmijëve në klasë. Qysh po mendojnë? Kusht ka tregu, kusht ka thonë, si ka ndodhë, a ka pas paralajmërime? Jo, nuk ka pas paralajmërime, nuk kemi marrë asnjë vendim ose gojare, asnjë vendim nuk kemi marrë, domethënë me letër të shkruam që është marrë kjo iniciativë, këto vendime nga ana arsimtarëve që ngel fëmijët në klasë. Po, në bazë të ulëzimit administrativ, është e lejushme që fëmijët me nota më 3 dhe më shumë të dobta të bëhet ngelja e tyre në klasë dhe vazhdimi i tyre në klasën tjetër. Mirë po, ky grup i arsimtarëve ka marrë vendim që me ngel në klasë për arsye me anë gojore, as me shkrim, as nuk i kanë zbatu ulëzimin administrativ. Unë udhëzim administrativ cekë që nëse një fëmijë duhet të ngelë në klasë për arsye të notave të dobta ose për mos nxënjen e procesit mësimor ashtu si duhet, ata duhet së pari arsimtarët të njoftohen, të njoftojnë prindërit dhe së bashku të marrin vendim dhe mos të dëmtohet mirëqenia e fëmijës. Kurse në këtë rast, këta arsimtarë as nuk na kanë njoftu me gojë, as ma 2 javë, 3 javë, u dashë ma herët pak të me na njoftu, edhe kanë marrë vetëm si grup, jo të gjithë arsimtarët, e kanë marrë vetëm si grup, janë ngritë si lloj krye ngritje që na bojmë ashtu që shdojmë na, edhe e bojmë marrëveshjen pa diskutu me asnjë prind tjetër, vetëm ti ngelim edhe të vazhdojmë procesin mësimor me një aktiv diskutu me arsimtarët, edhe as nuk e kanë marrë parasysh ma tepër me diskutu. Qa kanë tonë kur është përmend që... Arsimtarët kanë thonë, na kemi mi ngel, është marrë vendim nga ana e jonë, edhe nuk ka diskutim, as nuk diskutojmë për ma tepër, as për mirëqenjet fëmijët, as për të prindit, as nuk e kanë marrë parasysh që fëmiju im ka ardhë 1 vjetë në shkollë dhe nuk ka bo mungesa. A keni bisedu me drejtoreshën e shkollës? Po, kemi bisedu me drejtoreshën e shkollës. Qa ka thonë? Drejtoresha... Ashtë në djeni, a ka thonë diçka? Drejtoresha e shkollës pa tjetër që është në djeni edhe nga ona jonë, edhe nga ona arsimtareve dhe ka marrë iniciativë. Ka marrë iniciativë që të bisedoj me to, mirë po asë si nuk ka mund t'i bindë, të ndrojnë mendim, të ndrojnë vendim për të mirën e fëmijëve. Kryetarja e aktivit të arsimtarëve të klasëve të shtata është Antigona Aliu, është vajza e Haxhit Tribun Aliut, ku ajo vazhdimisht për çdo problem në shkollë, sepse drejtuar kësaj arsimtare ka ankesa jashtëzakonisht shumë, jo vetëm nga ana ime, po edhe nga ana e prindëve të tjerë të tanishëm, po edhe prindëve të mahershëm, deri aty ku kanë shku që i kanë zhvendosë komplet fëmijët nga kjo shkollë, i kanë pozicionuar me një shkollë tjetër. Janë kanë të detyrun. Po vëni që për shkak të ajna, për çka? Po, çka lidhe kjo? Çka ka lidhe që është të qikaj që se ministri të Tribun Aliu? Nuk duhet në realitet me pas lidhje, po ka lidhje sepse në ankesa në shkollë në raport me këtë arsimtare, kjo arsimtare i kërcënon prindin, besa ka rastet që dhe kolegët e vetë i kërcënon që unë jem këtu në emër të Tribun Aliut dhe po pa diska problem do të ndërhyj ai. Një ana prej atyre që ka fillu këtë proces, dhe më dhënë këtë marveshje që kam bon me styre, ka qenë një ana për tyre dhe dhe jo. Një ana për tyre dhe jo. Do t'i rifeksoj edhe disa fjallë që i përdorin arsimtarët të ndrejt njëve, ti e budal, ti e fëmi katastrofë, ato nuk kanë të drejt. Susa, jom të tirë për shkak të një ankesë dhe disa, jo veç një, po disa prej prindëve më kanë anku për shkak se ju keni qenë nismetare, bashkë me 4-5 mësuese tjera, keni bo marveshje gojore që me ngel disa nxënës, një shumicë madhe të klasëve të shtata. Nuk jam për momentin shpe, të ndëgjomim, pas të jam njashtë me kolege.
A mundesh të utna një përgjigje për shkak na kanë treguar dhe për na u kanë ankuar dhe për çësjen tonë ndaj. Lutem dhe thota, jemi nëre me test, kemi shumë ofitime, më të ma përgoni.